Unë e kom thonë në atë aspektin që e ki një shije të hollë të humorit, e ki një tonin që e ki veç i joti, që e të njohin krejt për qatë sen, apo den? Po menej s'më ke dalë që ashtu se tash më duke shumë i dap. Edhe A, a më ke do kështu që je ma, ma serioz, apo ti kështu? Po. Do më thonë, une, edhe nëse dal jashtë, video që kemi qitë, apet kom me të posti të tjetërkush, a kështu, kur të rri me ty, po, për një me, po. Edhe menej që është okej ajo farë pjese. Se ti aty, aty në një mënyrë ose tjetrën je tu aktru. Është, Përderisa unë bëj video veç me një skenë, do të thonë, që është kuzhina. Po. Unë kuzhina s'um jep hapësirë me shfaq shumë anë karakterit të.